Kandidati aleancës për Shqipërinë Evropiane për bashkinë e Beratit, Petrit Sinaj, ka zhvilluar një seri takimesh me banorët e lagjes numër 2 të qytetit. Ai u njoh me shqetësimet e banorëve të kësaj zone, ndërsa shpalosi dhe një pjesë të programit të tij. Padyshim që për moshat e treta u ngrit një shqetësim që duhet të ketë më tepër vëmendje, qoftë nga pushteti lokal, po qoftë edhe nga drejtoritë e linjës që varen nga ministrit. Kështu që do kemi në programin ton një vëmendje më të veçantë për të krijuar edhe ambiente ndënje, argëtimi dhe shlodhje për moshën e tretë, por dhe një vëmendje më e madhe dhe për shërbimet shëndetësore apo çdo kujdes që mosha e tretë ka. Kështu që në këtë kuadër të gjitha shqetësimet që ju keni ngritur, padyshim që janë shqetësime të lishme dhe ka edhe më shumë se sa këto shqetësime. Kandidati i majtë më herët zhvilloi një takim me gratë të qytetit ku u fokusua tek rritja rolit të gruas në vendimmarrjen vendore.